pozicion të vështirë. Kam shumë pyetje të tilla. Un kam lexuar shumë shkrimtar të mëdhenj shqiptar. I dua shumë shkrimtar shqiptar dhe secili ndoshta me atë veçantinë e vet. E bën madhështinë e vet Lazgushi është jashtëzakonisht i mirë. Se po më bjen që ta përmend dritërojn, por edhe dritëroa golli është fantastik. Është një prej perlave të letërsisë sonë. Edhe pse ka ik në mshim, po ka lënë pasuri të jashtëzakonshme për botën. Dhe tek poezia ti më shumë, andaj tek dritërojse. E nuk e përmend Kadaren. Kadareja është ende gjallë. Në qëllim që me thash kush është shkrimtari, jo poet. Jo, pse po mendon, dritëroa golli ka qenë dhe politikan, ka qenë dhe shkrimtar, ka qenë dhe shkrimtar, ka qenë dhe ndër të tjera poet. Dhe ndër të tjera ka qenë poet. Tu e di që shkëlqimi dhe rënja... Por si poet është i pazëvendësueshëm. Shkëlqimi dhe rënja e Shokullzyre ka qenë një... Vepër fantastike. Pra, nuk ka qenë gjithmonë vetëm poet. Por më shumë realisht nëse flet për poetët shqiptar, dritëroi qëndron atje në majë. Kur flasim për shkrimtarët. Po. E vërtet. Ka një garë, ka një garë të hapër. Kadareja është kronikani më... Absolutisht. Absolutisht. Dhe më vjen shumë keq që jam lirë gjithë ato në shkrime. Fatkeqësisht nuk e di se prej kujt mund vinë. Kam është tyvin që dhe tjetë fushatë organizuar. E të mërshme, si të qoftë. Jo, nuk është reale. Dhe tjetë e bërë nga shërbimet e ndryshme. Nuk kam është. Do me thënë, është i jashtëzakonshëm, është i deri tani, po thuaj se i pambrishëm, i paprekshëm, i papërsëritshëm në letërsinë shqiptare. Dhe çuditshëm në fakt se si depërton me depërtimin e tij në tregun ndërkombëtar. Fantastike. Kur e mendon edhe kohën në cilën ka operuar, izolimin e Shqipërisë etj. Sa mirë që e kemi tonin, por nuk e di sepse ne përgjithsisht nuk i duam njerëzit tan. Ose i duam kur na ikin, ose nuk i duam kur i kemi dhe nuk i vlerësojmë atë sa duhet sa i kemi. Që është një më duket mua, një ndjesi e përgjithshme e kombit tonë, pa dashur me tingull pesimiste, sepse unë jam vërtet një natyrë që dua të shoh gjërat e bukura. Por... Kush është shqiptari më i madh i të gjitha kohërave? Shqiptari, shqiptarja më e madhe e gjitha kohërave është Nën Tereza. Ok. Është nëna gjithë botës, realisht. Ne ja kemi falë globit në Nën Terezë. Është Shën Tereza e globit ajo. Dhe pa diskutim që është një shqiptare shumë e madhe. Është një shqiptare e jashtëzakonshme dhe që ne një bota. Si do të kujtë?